Ansambli kombëtar i këngëve dhe valleve vazhdon me dinjitet misionin e ruajtjes dhe përhapjes së trashëgimisë kulturore brenda dhe jashtë Shqipërisë, duke evidentuar pasurinë më të madhe të folklorit ton. U shprehën organizatorët e teatrit kombëtar të operës dhe baletit, duke theksuar se ky ka qenë synimi i turit koncertor drejt Kuvajtit. Lidhur me koncertin e ansamblit popullor në Kuvajt, gazetat shprehen me superlativa, ndërto The Times e Kuvajtit shkruan si më poshtë: veshur me kostumet shumë gjyshe dhe tradicionale, trupa e valleve, e mbushur plot me energji, performuan një shumë lëshmëri të valleve shqiptare, shoqëruar me lëvizje fluide dhe hapat e lehta. Audienca u mbërthye nga koreografit festive që përthollën atmosferën dhe shpirtin e popullit shqiptar. Veçanërisht mbreslënëse ishte vallja Skraparit, një shfaqje gjallëruese, reflektim ky i harmonisë dhe ndërveprimit social të komunitetit tonë. Grupi polifonik këndoi në mënyrë ekspresive dhe me harmoni. Me një balans perfekte të këngëve dhe valleve, trupa ilustroi pikat më të forta të traditës shqiptare, me valle të gjalla, këngë sugjestonjuese dhe zëra të pastër. Në këtë aktivitet, merrte pjesë edhe drejtori i teatrit kombëtar të operës së baletit Ilir Kerni, si dhe drejtori artistik i ansamblit Gerti Druga. Gjithashtu, Kerni dhe ambasadori i Shqipërisë në Kuvajt, Kujti Morina, u pritën në takim nga sekretari përgjithshëm i Këshillit Kombëtar të Kuvajtit për Kulturën, Artet dhe Letrat, ku diskutua mundësia aktiviteteve të tjera të përbashkëta. Yeah.